Mirëmëngjesi të dashur shikues kudo që jeni, faleminderit që jeni edhe sot me Tribuna Channel. Programi Mëngjesit është këtu për ju. Çdo ditë pune nga ora 7:15 deri në orën 9:15, si gjithmonë, ju sjellim informacione më të fundit nga lajmet më aktuale në vend, por edhe ato nga bota. Përmes storjeve dhe rubrikave tona mundohemi të përcjellim tek ju edhe gjëra interesante dhe t'ju mësojmë gjëra të reja, të cilat edhe mund t'ju duhen gjatë përditshmërisë tuaj. E për këtë mund të na ndihmoni edhe ju duke na shkruar në faqen tonë zyrtare në Facebook, duke kërkuar Mëngjesi në Tribunë, e ne menjëherë ju përgjigjemi kërkesave tuaja. E ndërkaq disa nga titujt kryesor që për këtë mëngjes do të mund të ndiqni në programin tonë përfshin: aksion humanitar për qendrën e SOS fshatit të fëmijëve, sjellim detaje si mund të kontribuojnë qytetarët. Si e shënoi Kosova ditën botërore pa duhan dhe sa është numri i duhanpirësve në vend. Mësoni më shumë rreth jetës së femrës së parë që udhëhoqi një komunë në Kosovë. Rubrika Stel, shumë kuriozitete mes tjerash edhe fluturat që po rrezikojnë të zhduken përgjithmonë. E tani më jemi mësuar që ditën ta fillojmë me programin ton e me mysafirët tanë. Çdo ditë tani më mësuar të shihni mysafirë të profesioneve nga më të ndryshme, e cilët për më tepër edhe sjellin receta që përgatiten shpejt, por që kanë përbërës të shëndetshëm. Edhe sot do kemi një recetë të tillë, të cilën do ta përgatisë mysafirja jon, e si gjithmonë para se të njoftohemi me të, ne falenderojmë Meridian Express, sponsorin ton që na mundson të nisim ditën si është më së miri. U kthyem në studio të dashur shikues, është koha që të kuptojmë se kush është mysafirja jonë për sot, që këtë mëngjes të hershëm ka vendosur të nisë ditën me ne dhe të sjellë një recetë të re për sot. Ajo është Klementina Sahiti, një ekonomiste me profesion, ka përfunduar studimet bachelor dhe master në Universitetin e Prishtinës, e tani punon aktualisht si brand menaxhere Nestles në kompaninë Migros dhe për më tepër në me qëllim të avancimit në profesionin e saj, ndjek edhe studimet në shoqatën e kontabilistëve dhe auditorëve certifikuar. Klementina, mirëmëngjesi, edhe mirë se erdhën në programin tonë. Mirëmëngjes Anita, mirëmëngjes të gjithë shikuesve, mirë se ju gjeta. Është shumë e angazhuar, mirë po, prapë gjetë kohë të kesh me emisionin tonë. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe ju për ftesën. Cila është receta që ke vendosur ta përgatisësh sot? Unë thash edhe në fillim të programit, gjithmonë kemi mysafir në studion tonë me cilët synojmë që të nisim ditën shëndetshëm. Kështu që është shumë e rëndësishme që edhe recetat ketë përbërës të shëndetshëm. Po, gjithsesi, unë sot kam zgjedhur për një mëngjes të shëndetshëm dhe të mirë. Dim të gjithë që është mirë dhe një mëngjes të fillojmë me një mëngjes të shëndetshëm. Metabolizmi ynë ka nevojë për djegjen e yndyrave, prandaj unë sot kam zgjedhur një smoothie të shëndetshme, i cili përmban pak përbërës që ndrezat, bananet dhe tërshëra, mirë po të cilët kanë kalori të larta dhe ndihmojnë domethënë që fillojmë një mëngjes sa më të shëndetshëm. Edhe me plot energji. Plot energji, po. Atëherë Klementina, ne po të lëm ta përgatishësh recetën, po të përcjellim prej këtu edhe në fund lidhemi pra bashkë. Patjetër. Smoothien të cilin e kam zgjedhur unë për të ju përgatitur sot është me pak përbërës, mirë por përbërësit janë mjaft kalorik dhe cilët ndihmojnë, domethënë cilët ndihmojnë mjaftueshëm për të filluar një mëngjes me energji dhe duke larguar stresin. Për arsye se përbërësit e smoothit janë mjaft cilësor, si për shembull banania. Banania shquhet për vitamin C, magnezium dhe mjaft fibra, duke pasur parasysh që këto ndihmojnë në sistemin imunitar të njerëzit. Gjithashtu na ndihmojnë që të kemi mjaft energji dhe të largojmë dhe stresin. Banania gjithashtu është e preferueshme që të hahet 1 deri në 2 në ditë, për arsye që vetive që i ka. Banania ka domethënë veti në cila ndihmon gjithashtu ndihmon në tretjen e ushqimit dhe nëse konsumohet në mëngjes na ndihmon mjaftueshëm. vendosim edhe 2 duk tërshër, duke ditur edhe vetit e tërshërës.
e të shëra, do të thënë, është përdorur qysh në kohën më hershme nga njerëzit për ushqim të mëngjesit, duke pasur parasysh vetit të cilat i përmbahen. Ka mjaft fibra, ka do të thënë proteina dhe na bën organizmin ton të ngopur gjatë gjithë ditës, prandaj nëse vendosim të kemi një dietë, mund të përdorim lirisht të shërën, dhe sasinë që vendosa unë për këtë smoothie është mjaftueshme për të mbajtur trupin ton të ngopur gjatë gjithë ditës. Prandaj, nëse konsumojmë të shër, nuk kemi nevojë, domethënë trupi, organizmi nuk kërkon veti tjera më shumë ushqyese, sepse është mjaftueshme për të mbajtur të ngopur deri në drekë. Gjithashtu të drezën do të thënë, është mjaft e shijshme, si dhe mjaft me veti cilësore, me veti shëruese dhe me të larta ushqyese, për arsye sepse ka mjaft vitamin C, antioksidant, i cili na ndihmon që të kemi, do të thënë, në trupi metabolizmi vazhdimisht ushqehet me yndyrra dhe ato yndyrra të cilat nuk mund t'i largojmë gjatë ditës, dreza na ndihmon që t'i përmirësojmë që ta luftojmë dhe t'i ndjekim yndyrat. Gjithashtu përveç cilësisë së trupit në cila na ndihmon dreza, ajo gjithashtu na ndihmon edhe për trurin, i cili për kujtesën afat shkurt, përmirësimin e kujtesës afat shkurt. Vazhdojmë domethënë me ja hodhim edhe pak ujë. Smoothie përgatitur për sot është gati. Mund ta konsumojmë. Është, domethënë, siç e thamë edhe më herët, smoothie mjaft i shëndetshëm me pak përbërës, mirë po me vlera të larta ushqyese. Kaq, domethënë, për smoothien e përgatitur nga unë, i bëft mirë. Faleminderit shumë Klementina. Faleminderit edhe për informatat, faleminderit edhe për smoothien. Faleminderit edhe juve. Shumë suksese me punën tënde dhe profesionin tënd dhe urojmë të kemi edhe herave tjera mysafirë në programin tonë. Faleminderit edhe juve gjithashtu. Të dashur shikues, ishim me mysafirën tonë Klementina Sahiti, cila përgatiti një recetë të lehtë të shpejtë për sot, por edhe të shëndetshme. Tani është koha që të njoftoheni me temperaturat dhe motin që do të mbizotroj për sot dhe nesër, e si gjithmonë ne ju sjellim parashikimin e motit.
rikthyer shumë shpejt në studiet të dashur shikuese, tani është koha që të kalojmë tek shtypi ditor. Gjithsesi, tema aktuale në vend vazhdon të jenë zgjedhjet e 11 qershorit, cilat janë shumë afër. Kemi shumë premtime, votime, realizimet e pastaj shumë çka tjetër që lidhet me këtë temë. Mund të shihni në të përditshmët tona. E disa nga titujt kryesor ne ju përcjellim edhe përmes programit ton, përmes 3 gazetave që i përzgjedhim çdo ditë, e fillojmë me kohën ditore. Luftimi i korrupsionit mbetet kushti i paplotësuar për vizat. Bashkimi Evropian refuzon të përmend data për liberalizim vizash. Në BE thonë se asgjë nuk ka ndryshuar sa i përket liberalizimit të vizave për Kosovën dhe asgjë do të ndryshojë derisa të mos përmbushen edhe 2 kushtet e mbetura: ratifikimi i marrëveshjes për demarkacionin e kufirit me Maljen e Zi dhe dhënia e rezultateve konkrete në luftë kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. BE u bën thirrje politikanëve kosovar që të mos manipulojnë me data rreth liberalizimit gjatë fushatës zgjedhore, ndërsa afatin e përmendur prej 3 muajsh e konsiderojnë jo real. Ky lajm i plot vijon në faqen e 3. Prishtinë 31 maj me ceremoni zyrtare të pi të kuq e shumë familjar me që adhurues të alpinizmit të veshur me fanella të bardha me mbishkrimin Kosova Everest, janë mirëpritur të mërkurën në aeroportin e Prishtinës 2 alpinistët e ekspeditës së parë kosovare që pushtoi majën më të lartë në botë, Everest. Daul PPE-ja mbështet heqjen sa më të shpejt të vizave për Kosovën. Thot lajmi tjetër i cili në kohën ditore për këtë të enjte, datë 1 qershor 2017, vijon i plot në faqen e 3. E në faqen 2 mund të lexoni përplasjen ndërmjet serbëve dhe tërheqje të kandidatëve për deputet. Buja aktakuza arriti efektin, ma humbi të drejtën për të qenë deputet. Është lajmi tjetër që mund të lexoni të plot në faqen e 7. E ndërkaq në faqen 22, Mirdita Dobardan në Beograd për kundër thirrjeve anti-shqiptare. Daja i Grabovësit edhe 3 vjet udhëheqës i shërbimit spitalor të Kosovës. Bordi pa mandat i SSK-UK-s rizgjedh Cur Gjocajn drejtor të këtij institucioni. Është lajmi që vijon i plot në faqen e 2 dhe në faqen 4 dhe 6 mund të lexoni sërish lajm për zgjedhjet. Haradinaj, qytetarët duan që të jemi të bashkuar, Hoti premton vazhdimin e reformave të lëna në gjysmë, Kurti me fitoren e vetëvendosjes marrin fund frika e plaçkitja. E ndërkaq tek e përditshmja zëri për këtë të enjte mund të lexoni milionat për vota. Lajmi që vijon i plot në faqen 10 e në faqen 3 nis fushata, nisin akuzat. Në zgjedhje të reja me premtime të vjetra, thot lajmi në gazetën Zëri që mund ta gjeni të plot në faqen e 5. Në faqen 7 dënojmë fuqishëm çdo që tenton të ndikojë procesin zgjedhor. Tha që nis fushatën për PDK-n është lajmi tjetër të cilin mund ta lexoni të plot në faqen e 4. E ndërkaq sërish premtime nga 3 udhëheqësit e partive politike, në fakt 2 koalicioneve dhe njërës parti, PDK-AK nisma për shtet ligjor dhe me dinjitet, Mustafa Hoti do t'jetë kryeministri i ardhshëm i Kosovës dhe vetëvendosja me fitoren ton fillon kthimi i borxhit ndaj popullit. Fushata zgjedhore të jetë demokratike është lajmi në epokën e re ku flet Valdete Daka, të cilin mund ta gjeni të plot në faqen 4 dhe 5. Ambasada e SBA-s përkushton për zgjedhje të lira. Lajm ky që epoka e re ka përzgjedhur ta vendos në faqen e 5. 3 liderët e krahut të luftës premtojnë 30% të pagave. Hoti premton shtet funksional, Kurti me fitoren e vetëvendosjes populli fillon të shpaguhet. E ndërkaq lajmit kryesor nga ekonomia që për këtë të enjte ka përzgjedhur epoka e re, OBD-ja e kënaqur me të arriturat e doganës së Kosovës, lajmi që vijon i plot në faqen 8 dhe në po të njëjtën faqe është lajmi tjetër. U vazhdojt kontrata dhe për 6 muaj 86 punëtorëve shëndetësor. Të dashur shikues, këto ishin vetëm disa nga titujt kryesor që gazetat tona kanë përzgjedhur për sot, e ndërkaq që mund të informoheni edhe online, si gjithmonë këtë mund ta bëni duke kërkuar gazeta tribuna.com. Tani është koha që të shkëputemi për një blog të shkurtër publicitar. Ju vazhdoni të qëndroni me ne, është vetëm fillimi i ditës së sotme, shumë materiale dhe mysafir në studion na presin në minutat në vijim.
E tani është koha që të flasim për një aksion humanitar. SOS Fshati dhe Meridian Express bashkë po mundohen të ndihmojnë fëmijët në të gjitha qendrat e SOS. Një iniciativë mjaft interesante e për më tepër ndjeki materialin e përgatitur nga gazetarja jon Drita Rashiti. Qendra e SOS Fshatrave ka kohë që ka filluar me aksione humanitare për të dalë në ndihmë fëmijëve që janë sistemuar në qendër. E këtë muaj të Ramazanit, që njihet si muaji i solidaritetit, ata kanë rrit aktivitetet e tyre humanitare. Barazimi i faturave të konsumatorëve është mënyra që këtë herë e kanë zgjedhur për të mbledhur të mirat materiale për fëmijët. Përgjegjësia për mbledhjen e fondeve për SOS Fshatrat e fëmijëve, Albana Zogu Morina, tha se janë datë kënaqur nga kontributi i qytetarëve. Bashkëpunimi jonë me Meridianin, me Meridian Corporation, pastaj edhe me Meridian Express është shumë i gjatë, po saktësisht fushata për rumbullaksim të faturës është viti i tretë ky që ne bashkarisht e zbatojmë këtë fushatë. Po, çdo kush që është konsumatori Meridian Express, apo edhe të tjerë të cilët blejnë në Meridian Express, sa herë që ata blejnë në Meridian Express dhe ta zën fatura e tyre është 2,98 euro apo 2,97 euro, ato 2-3 centët mund të rumbullaksojnë faturën me 3 euro ta zëmë dhe 2-3 cent i qojnë tek SOS Fshatrat e fëmijëve. Për ne si organizatë është goxha e vështirë për faktin që ne kujdesemi për 74 fëmijë, të cilët kanë humbur kujdesin prindror ose edhe janë të braktisur, dhe pastaj përveç kësaj ne mbështesim edhe 650 fëmijë të tjerë të cilët janë të rrezikuar që të humbasin kujdesin prindror, apo janë familje të cilat mundësitë e tyre për kujdes ndaj atyre fëmijëve janë më të ulta se të familjeve me një standard mesatar apo edhe më të ulët në Kosovë. Dhe natyrisht që fëmijët të ne jetojnë 24 orë dhe natyrisht që nevoja për donacione për ne si organizatë është jashtëzakonisht e lartë dhe natyrisht që vetëm me Meridian Express ne nuk i mbulojmë gjitha nevojat që i kemi për donacione për kujdes për këta fëmijë. Po nëse flas unë si dhe vetë si konsumatore, është një mundësi e mirë për faktin që ne shpesh herë në dyqane tjera nuk është se na kthehen shumë ato 2 apo 3 centët të cilët mbesin në fund faturës dhe ti ke mundësinë që në vend që ato 2-3 centë mos identifikohen se ku po shkojnë, të dish saktësisht se kujt i dedikohen ato 2-3 centë. Dhe nëse një konsumator i cili ka gatishmërinë të donojë apo të ndihmojë dikën, po i duket pak edhe s'ka mundësi që 2-3 centë të shkojë dhe t'i donojë direkt tek organizata, në rastin konkret e ka mundësinë, domethënë duke blerë për nevojat e veta të familjeve të tyre, të ndihmojnë edhe familjet apo fëmijët që për të cilët ne kemi kriju familjen në SOS Fshatin e fëmijëve në Kosovë. Po kjo është fushatë e cila është e hapur gjatë gjithë vitit, po në veçanti në këtë muaj të shejtë, kur gjithë kemi pak më të hapur të bëjmë bamirësi edhe kur ftohemi të bëjmë bamirësi, unë i ftoj gjithë konsumatorët e Meridian Express, po edhe të tjerët cilët janë konsumatorë, që të donojnë, të rumbullaksojnë faturën dhe të sigurohen që përmes kësaj rumbullaksimit faturës me 2-3 cent, të ndihmojnë ata që kanë mas shumë të nevojë për ta. Këtë aksion humanitar e kanë mirëpritur edhe Meridian Express. Për 3 vjet rresht, kompania u ka mundësuar konsumatorëve të kontribuojnë në SOS Fshatrat e fëmijëve, duke barazuar faturat e tyre. Kjo kampanjë është aktive, domethënë, edhe gjatë ditëve tjera, jo vetëm gjatë muajit të shenjtë të Ramazanit. Konsumatorët e kanë mirëprit shumë këtë kampanjë, edhe janë shumë të hapur në kontribu, të cilët shfrytëzoj rastin me i falendëru shumë për kontributin e tyre. Shuma që konsumatorët kontribuojnë, fillon me centa, mirë po ka raste kur kontributi i tyre arrin numrin me shifra 3 shifrore, domethënë. Ne i ftojmë domethënë gjithë konsumatorët që të vinë edhe të kontribuojnë sa ma shumë mjete për SOS Fshatin.
fushat. Dje është shënuar dita botërore pa duhan. Tani është koha që sjell një material të përgatitur e që tregon se si Kosova e ka shënuar këtë ditë, sa të shumta janë raste e duhanpirësve në vendin tonë, e tema të ngjashme lidhur pikërisht me ditën botërore pa duhan. Mësoni se çka po këshillohet në këtë botë për të eliminuar këtë dukuri negative. Numri i personave që vdesin nga sëmundjet që vijnë si pasojë e konsumimit të duhanit është në rritje. Bota vazhdimisht punon fushata të ndryshme vetëdijësuese për ata që konsumojnë duhanin. E në Kosovë vazhdon të jetë numri i madh i duhanpirësve, por institucionet përgjegjëse për zbatimin e ligjeve kundër duhanit thonë se po shënon një përqindje më e vogël e duhanpirësve. Sipas tyre, ligji antiduhan ka treguar rezultate pozitive. Për duhanin dhe pasojat e tij, dje u diskutua në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik, në kuadër të ditës botërore pa duhan. Ibrahim Tërshnjaku nga Inspektorati Sanitar tha se ata kanë bërë përpjekje maksimale që të vëjnë në zbatim ligjin kundër duhanit. Ne, si inspektorat, asnjëherë nuk jemi dorëzuar dhe nuk do të dorëzohemi duke realizuar të gjitha aktivitetet të cilët do të jenë para nesh. Të gjitha ato sfida të cilët për çdo ditë i shohim në terren, me një strategji ndoshta këtë ndryshe do të realizojmë qëllimin më sublim, çështjen e zbatimit ligjit për kontrollin e duhanit. Kjo sfidë nuk është vetëm në Kosovë, vendet e rajonit e tejkalon mos zbatueshmërinë e ligjit për kontrollin e duhanit. Jam në rrjedha të plota, domethënë në vendet e rajonit ato kalojnë edhe arrin deri në 39% të duhanpirjes, ndërsa në Kosovë kemi një përqindje më të vogël të duhanpirjes. Për dëmët dhe pasojat e duhanit ka folur Faik Hoti nga Ministria e Shëndetësisë. Sipas tij, përveç pasojës në shëndet, pirja e duhanit shkakton dhe pasoja negative në mirëqenie të popullatës. Duhanpirja është një rrënuese e shëndetit dhe përveç pasojave negative që jep në shëndet, shkakton edhe pasoja negative edhe në mirëqenien e popullatës, edhe për më tepër edhe pasoja ekonomike dhe mjedisore. E dini në vitin 2013 Kosova ka miratu ligjin për kontrollin e duhanit, i cili ka pas efekte pozitive dhe këto na tregojnë edhe vetë hulumtimet shkencore që janë bërë lidhur me duhanpirjen. Për drejtorin e Qendrës për Avokim dhe Zhvillim, pirja e duhanit është dukuri normale në Kosovë. Shkumbin Spahia tha se synimi kryesor i ligjeve dhe masave për kontrollin e duhanit është denormalizimi i kësaj dukurie. Sot në shoqërinë tonë, në vendin tonë, duhanpirja është një dukuri normale. E synimi kryesor i ligjeve dhe masave për kontrollin e duhanit është denormalizimi i kësaj dukurie. Duke denormalizuar këtë dukuri, ne ju themi fëmijëve tonë që të konsumosh duhan është një gjë që nuk duhet të bëhet, është një gjë që dëmton shëndetin. Fatkeqësisht, sot kado që sillemi, fëmijët tonë hasin në njerëz duke të mosur duhanin. Në botë, përdorimi i duhanit vret më shumë se 7 milion njerëz çdo vit dhe ju kushton ekonomive familjare dhe qeverive mbi 1.4 trilion dollar amerikan, përmes shpenzimeve të kujdesit shëndetësor dhe produktivitetit të humbur. Në ditën botërore pa duhan 2017, Organizata Botërore e Shëndetësisë ka nxjerrë në pa mënyrën se si duhani kërcënon zhvillimin nacional gjithandej botës dhe thërret qeveritë që të zbatojnë masa të fuqishme të kontrollit të duhanit. Këto përfshin ndalimin e shitjes së promovimit të duhanit, promovimin e paketimeve të thjeshta të produkteve të duhanit, ngritjen e taksave dhe krijimin e vendeve të mbyllura publike dhe vendeve të punës pa duhan.
E të dashur shikues, u kthyem në studio për të filluar bisedën me mysafirën tonë të parë. Do të flasim për një ngjarje që pritet të mbahet gjatë javës së ardhshme, më saktë në datat 10-11 qershor, është fjala për Dokutek. Të gjithë besoj kemi dëgjuar për të tani, është i edicioni i disat me radhë, se cili është do ta kuptojmë përmes bisedës me mysafirën tonë dhe shumë detaje tjera rreth kësaj ngjarje. Të ftuar kemi Adelina Çarri, menaxhere e programit të IPCO Foundation. Adelina, mirë mëngjesi dhe mirë se erdhe në studion tonë. Mëngjes, faleminderit për ftesën. Për datat e kuptuam, apo si do të planifikohet të filloj edicioni i si vjetëm i Dokutek, edhe në cilin vend, ku është lokacioni që do të nisë? Edicioni si vjetëm i Dokutek është i 4 më radhë, do të filloj me 10-11 në Prishtinë, për të vazhduar mandej me 5 gusht në Prizren, në kuadër të festivalit filmi Dokufest. Këtë vikend, me 10-11 qershor, do të mbahet në objektin e Termokisit, një objekt tashmë i ndërtuar nga aktivistë dhe vullnetarë të rinj, po mendojmë që objekti përshtatet shumë mirë tematikës dhe konferencës jo formale si që është Dokuteku. Pse pikërisht Termokisi edhe ditën tjetër Prizreni, me sa kuptova? Do të thonë, viteve të kaluara ka qenë praktikisht që të mbahet në Prizren, kësaj radhe është përgjedhur edhe Prishtina dhe konkretisht Termokis. Për shkak se duke u nisë që audienca më madhe është rinia, do t'ju japim një mundësi më tepër, për shkak se konferenca Dokutek që për vite më radhë është një konferencë që është shumë e shikuar dhe e ndjekur nga audienca, sidomos nga rinia. Për këtë arsye kemi vendosur marrë së pari në Prishtinë me 10-11 qershor, duke u nisur që në atë kohë ka shumë fluks të madh të rinisë në Prishtinë dhe për të vazhduar mandej me 5 gusht në pjesën më të mirë ndoshta të vitit që është festivali i Dokufestit. Po, zakonisht Dokuteku njihet që secilën herë ka një temë në vetë, një temë të veçantë që ndërthur ndoshta shumë nën tema të tjera. Çka keni përzgjedhur për këtë vit? Këtë vit është frika, shpresa dhe gjithçka ndërmjet. Është frika që sjell teknologjia, diçka që ndoshta ne nuk dimë çka po ndodh. Është shpresa ajo që na ka sjell teknologjia ndër vite, duke u nisur prej teknologjia ka ndikuar që shumë sëmundje për shembull të shërohen sot në shekullin 21, kështu që është frika, shpresa dhe gjithçka ndërmjet. Diçka shumë, sado që është generale, është edhe specifike. Besoj që në kuadër të kësaj edhe do diskutohen temat gjithsesi. Të gjithë folësit do të nisën nga pikërisht tema që përmenda më herët, shpresa, frika dhe gjithçka ndërmjet. Po sa i përket temave që pritet të diskutohen edhe të prezantohen apo zgjedhen ato nga vetë folësit, apo keni ju paraprakisht të përgatitur një program baz i duhet ata të përshtaten? Folësit nisen gjithmonë nga koncepti ynë ose nga tema që ne prezantojmë paraprakisht, dhe ata atëherë përgatiten për të ardhur sa më shumë inovacion. Për shkak se ideja e Dokutekut është të sjellë inspirim tek audienca, në këtë rast tek rinia më së shumti. Kështu që ata vinë me një fjalim shumë inspirues duke u bazuar në temën e edicioneve, që në këtë rast këtij edicioni është shpresa Afrika dhe gjithçka ndërmjet. Apo kush janë organizatorët kryesorë të Dokutek? Organizatorët janë IPCO Foundation, organizat në Kosovë, Share Foundation është organizat në Serbi, si dhe jemi në partneritet me Dokufestin. Po, ndoshta me siguri që keni edhe përkrahës edhe bashkëpunëtor që për ta realizuar një ngjarje të tillë. Gjithsesi, kemi shumë përkrahës, fatmirësisht Dokutek sjell shumë partner të ndryshëm, kemi organizata të ndryshme lokale si dhe institucione internacionale dhe lokale. Po, sa i përket folësve, patjetër që ju intereson edhe gjitha atyre të interesuarve që planifikojnë ta vizitojnë Dokutekun për këtë vit. Kush janë ndoshta disa nga emrat kryesorë që janë përzgjedhur për këtë vit? Gjithsesi, kemi folës të ndryshëm prej shumicës vendeve të botës. Vlen të përmenden David Beston, është ndërmarrës, është inovator, është kurues, gjithashtu ai është profesor i ndërmarrësisë dhe inovacionit në Universitetin e San Franciscos. E kemi Jona Repishti, duhet të ndihemi shumë krenar që një shqiptare ka arrit diçka si ka arrit ajo. Është shqiptare e Shqipërisë që jeton dhe vepron në Amerikë. Ajo është sot lidere apo menaxhere e MIT-s në Amerikë. MIT-ja është e shtrinë në 50 e më shumë vende të botës, që është menaxhere në Amerikë. E kemi Matan Berkovic, është
një ndërmarrës i ri që prej revistës Forbes është zgjedhur si ndërmarrësi nën moshën 30 vjeçare që ka arritur të jetë shumë i suksesshëm në vitin 2016. Ai është i lidhur kryesisht me fushën e teknologjisë, ka arrit me përgatit disa prototipe që e lidhin teknologjinë me muzikën për njerëzit me aftësi të kufizuar. Do thotë përveç teknologjisë, ai është edhe një aktivist dhe human shumë i madh. Këta janë disa nga nga folësit të cilët për më tepër po ju lo surprizë dhe ju ftoj të vini në Dokutek dhe të shikoni edhe pjesën tjetër të folësve, që janë po aq interesant sa këta të tre të parë. Po si bëhet përgjedhja e folësve, mbi çfarë baze temi ose mbi çfarë kriterësh? Shkoni me propozime nga dikush apo lidheni me temën që e keni ju si kryesore? Normalisht lidhet me temën që e kemi si kryesore, i kemi antar të bordit, e kemi kuratorin e në fakt të Dokutekut Kushtrim Gjokli, Teresa Crawford, të cilët kanë një rrjet shumë të gjatë të miqve, të cilët pastaj shkojnë ftesa duke u bazuar normalisht me temën që ne e kemi. Deri tani kemi pas fat shumë të madh me pas shumë folës të ndryshëm dhe shumë interesant. Kështu që edhe këtë edicion kemi me pas të tillë. Po për gjitha këto informacione, ku mund të njoftohen të interesuarit? Gjithsesi. I keni në webfaqe apo në faqen në Facebook? Dokutek e ka webfaqen e saj, doku.tek. Gjithashtu kemi edhe eventin e hapur në Facebook, doku.tek 2017, ku mund t'i gjeni të gjitha informacionet për këtë edicion të Dokutekut. Sa i përket pjesëmarrjes, a ka ndonjë procedurë paraprakisht të aplikimit apo të regjistrimit edhe njëkohësisht a duhet të paguhet për pjesëmarrje? Po. Është një informatë që interesant të dinë. Faleminderit për pyetjen, një informatë shumë e rëndësishme. Po, regjistrimi në fakt është falas. Dokuteku njihet si një konferencë që bëhet për komunitetin. Pikërisht janë edhe folësit të cilët vijnë pa asnjë pagesë për të inspiruar komunitetin. Duke u nisur që Kosova është ende një vend me izoluar dhe të rinjt nuk e kanë mundësinë me shku në vende tjera për t'i dëgjuar këta folës, na po i sjellim në Prishtinë dhe do t'i sjellim në Gusht në Prizren për t'i inspiruar këta të rinj. Kështu që hyrja është falas, vetëm se duhet të regjistrohen. E kemi Eventbrite, të cilën mund t'a gjejnë në faqen e Facebookut, në gjithashtu edhe në webfaqen doku.tek. Po ndoshta të themi pak edhe tek programi, po e dim pjesa e folësve si pjesë kryesore e Dokutek, po patjetër nuk mungojnë edhe pjesë tjera të organizimit, aktivitetet ndryshme. Si është menduar të jetë këtë vit pjesa organizative? Gjithsesi, edhe programi ndoshta më në detaj se çka përmban. Dokuteku nuk njihet vetëm për pjesën e folësve, por njihet edhe për pjesën e punëtorive të ndryshme. E kemi edhe pjesën e DIY, ne i thojmë do it yourself, ku vijnë shumë organizata lokale, të cilat e prezantojnë punën e tyre për audiencës. Këtë vit do të fillojmë me punëtori të ndryshme, për organizatave të ndryshme, vlen të cekët bën vet, J-Coders, Orange Networks nga Berlini, kemi UNICEF Innovation Lab, Amaze, që vijnë në industrinë e lojrave e të tjera, për të cilat mundeni edhe me i panë online. Fillojmë me workshope, zakonisht, që zgjasin 2 orë, mandej kemi pjesën jashta termokisit në këtë rast, me pjesën e panairit, ku audienca mund të njohë më tepër organizata dhe se çka bëjnë ato. Gjithashtu aty do ndërtohet diçka në moment, për shembull diçka me 3D printing, të cilët audienca mund të shikoj live. Dhe në pjesën e pasdites atëherë i kemi folësit. Gjithashtu do të kemi edhe pjesën e natës, një film që do të shfaqet nga Dokufest, si pri-premier për të paralajmëruar pjesën e Dokufestit që do të ndodhë në Gusht, si dhe do të kemi pjesën e natës me DJ internacional dhe lokal, që do të ndodhë pastaj pas orës 10. Po për të tjera, mundeni gjatë gjithkohës ne i prononcojmë në media tona online. Po e përmendësh viti 4 që organizohet Dokutek, edhe patjetër që si organizator mundohen nga viti në vit të sjellin diçka më ndryshme, ndoshta edhe të tërheqni vëmendjen në interesimin e përmendet targetit kryesor të rinjve për të marrë pjesë. Po a ka diçka këtë vit që ndoshta e veçon këtë organizim nga ato të kaluarat?
Këtë vit është veçantë për shkak se po vim 2 herë me Dokutekun, jo vetëm 1 herë, si kurse vitet e kaluara. Gjithashtu vlen të cekët që do të sjellim një industri të lojrave, e cila është shumë e njohur në Berlin, Amaze, siç edhe e ceka më herët, që do të vinë përveç workshopit, do të vinë edhe me një ekspozitë të lojrave direkt në Termokes, ku të rinjt munden marrë edhe me i testu ato lojrat të cilat ata i punojnë gjatë festivalit të tyre që është maj tash vonë në prill në Berlin, që është diçka shumë e re edhe është për herë të parë që është të ndodhur në Kosovë. Po për gjithë këtë organizim, për gjithë këtë punë, nuk du të asisit Lemana është pa përmendur edhe ekipën e Dokutek, ekipën realizuese. Sa është numri që shëndron mbrapa gjithë këtij organizime dhe janë vetëm stafin kuadër Tipco Foundation, apo keni edhe bashkëpunëtorë të tjerë dhe vullnetarë që ndihmojnë me organizimin? Kemi ekipën e mrekullueshme, jemi diku 8 veta të cilët punojmë gjatë gjithë kohës. Ne organizimet kemi fillu prej dhjetorit të Dokutekut, dhe thotë është punë intenzive diku për 6 muaj. Gjithashtu i kemi edhe vullnetarët, diku deri në 20 vullnetarë të cilët do të na ndihmojnë gjatë këtyre ditëve. Edhe i kemi partnerët tanë që asnjëherë nuk na zhgënjejnë dhe janë gjithmonë me ne edhe na ndihmojnë jo vetëm në aspektin për të sjellur punimet e tyre, por edhe në aspektin e organizimit të tjera. Po, datat janë 10-11, që njëra koincidon edhe me ditën e zgjedhjeve. Është rasti janë shumë gjari që koincidojnë me këtë ditë, në që se kanë qenë të paplanifikuara. Po, besoj që audienca është nuk do të ndikojë në pjesëmarrjen dita e zgjedhjeve. Nuk besoj për shkak se ne normalisht do i inkurajojmë të gjithë të dalin në zgjedhje. Është diçka që duhet ta bëjmë të gjithë edhe duhet të vetëdijsohemi dhe pastaj do i mirëpresim të gjithë në Dokutek, ka vend për të gjithë, kështu që nuk ka asnjë problem. Lokacioni në Prizren ku do të jetë? Për detajet, për lokacioni dhe detajet tjera për Prizren do të vim më vonë me lajmërime, për shkak se ende jemi në fazën e organizimit, do të thotë në fazën fillestare të organizimit. Përmendë që prej muajit dhjetor, do të thotë ka filluar veç përgatitja për Dokutek. Sa ka qenë vështirë, ndoshta që duke filluar nga ftesa që janë përcjellur folësve, konfirmimet e tyre janë detajet shumëta që përcjellin gjithë këtë proces. Tani më keni përvojë, është viti 4, mirë po sa po është e vështirë të organizohet një event i tillë, edhe cilat janë ato sfidat kryesore, ndoshta me cilat përballeni? Normalisht, ku të organizon një event me suaza të Dokutekut është e vështirë në organizim, po fatmirësisht ne kemi arrit në mbështetje të shumë partnerëve, gjithashtu dhe të komunës, të cilët na kanë bë punën më të lehtë. Normalisht kemi pas mbështetjen shumë të madhe dhe prej vullnetarëve të Termokisit në këtë rast, po flas për këtë pjesën e parë të Dokutekut në Prishtinë, të cilët kanë qenë me ne gjatë gjithë kohës dhe kanë bë punën e tyre në mënyrën më të mirë të mundshme. Për shkak duke mos e harruar që ata punojnë të gjithë në mënyrë vullnetare dhe atë qendër për komunitetet kanë arritë ta ndërtojnë në mënyrë vullnetare, ata kanë qenë shumë të hapur për bashkëpunim. Kemi arrit me pas bashkëpunime shumë të mira, mbështetje shumë të mirë, që na kanë bërë punën më të lehtë. Përkundër intensitetit të punës që është shumë i madh, po ne e bëjmë me shumë kënaqësi. Dokutek është një ndër konferencat që sjell shumë rini edhe ne e bëjmë pikërisht. Ky është edhe misioni i Tipco Foundation, në fakt, më ndihmu gjeneratave të reja të rinis. Është shumë interesant kur shohim success stories pas Dokutekut, ku sa i riu është lidhur ndoshta me ndonjë nga folësit apo me ndonjë nga organizata të ndryshme, ka lidh me bu diçka mandej mas Dokutekut, për ne është çmimi më i shpaguar i mundshëm. Adelina, faleminderit shumë që ishe sot mysafire në programin tonë, edhe ndave me ne gjitha këto informacione lidhur me ngjarjen, edhe uroj që gjithçka të shkojë mbar me organizimin edhe si gjithmonë të arrihen rezultatet e kërkuara. Faleminderit shumë për ftesën. Të dashur shikues, ishim me mysafirën tonë, menaxherin e programit të Tipco Foundation Adelina Qari, me cilën folëm për organizimin e Dokutek. Ju rikujtojmë që pritet të mbahet më 10 dhe 11 qershor në Prishtinë dhe në Prizren. Tani është koha që sërish të informoheni mbi temperaturat që do të mbizotërojmë për sot dhe nesër, sjellim parashikimin e modit.
Faleminderit Zana, e të dashur shikues, tani më e dini që çdo ditë sjellim nga një rubrikë të re. Dita e njëjtë është rezervuar për rubrikën Stil. Vjosa Selmani na tregon për trendet e veshjeve që nga vitet e 20-ta. Mësoni se çka ishte në trend atëherë, çka sot, cilat veshje po kthehen që nga ajo kohë, e cilat prej tyre kanë dalë tërësisht nga përdorimi. Këtë mund ta kuptojmë përmes materialit në vazhdim. Veshja apo stili në përgjithësi është një pjesë shumë e rëndësishme e jetës sonë, ku nganjëherë edhe na përcakton si individ. Stili apo trendet kanë evoluar ndër vite dhe secili trend e ka edhe një histori në vete. E ne sot do e shpalosim modën ndër dekada e me to edhe historitë e tyre. Me fundin e luftës së parë botërore erdhi një frymë re e lirisë të gratë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Trendi i fundit aso kohe ishte flapper, ku i përfaqësonte të gjitha gratë dhe përmbante shumë modernitet në vete. Para viteve të 20-ta, ekzistonte një trend ku gratë përmes modës tentonin të dukeshin më të vjetra se mosha reale. Por me zbatimin e amandamentit të 19 në vitin 1919, ku garantonte votën e grave, gratë filluan të ndryshonin stilin e tyre, duke tentuar të duken më të freskëta dhe rinore. Stili aso kohe karakterizoi me veshje më të lirshme, ndërsa gjatësia e rrobave ishte deri tek gjunjët. Duke braktisur kështu modelet e pakëndshme dhe të kufizuara që ekzistonin deri në atë kohë. Kjo veshje kombinoi me një stil flokësh të shkurtër të drejtë, që ndryshe quhej bob hairstyle, e shoqëruar me një kapelë elegante e cila mbulonte ballin. Mes rrëzimit të tregut të aksioneve dhe përfundimit të luftës së dytë botërore në vitin 1945, trendet e modës u detyruan të delin në plan të dytë për shkak të shqetësimeve kombëtare. Pas luftës së dytë botërore u bë e mundur qasja në materiale të ndryshme, të cilat ishin shumë në modë aso kohe, duke i ofruar kështu njerëzve qasje në një gamë të gjerë të mallrave të konsumit. Ndryshe nga trendi flappers që shprehte modernitet, gratë gjatë viteve të 50-ta ishin të përqendruara në rolin e tyre si shtëpiake, e tendenca ishte që të dukeshin edhe si të tilla. Gjatë kësaj dekade gratë u përqendruan në veshje me gjatësi deri tek kyçi i këmbës, duke krijuar një siluetë në mes të belit. Materialit e skaj dhe ngjyrat e ndritshme u bën trend i ri për anviset e periferisë. Vitet e 60-ta karakterizuan nga ngjarje të ndryshme revolucionare, ku të rinj hodhën poshtë standardet e arritura gjatë dekadave të kaluara në shoqëri. Është viti ku shfaq fenomeni unisex, ku djemtë dhe vajzat vishnin xhinse dhe gjakita të lëkurës të njëjta. Me origjinë në Londër, u përhap shumë shpejt edhe në vendet të tjera. Greasers ishte trendi i ri, ku bëri të famshme në veshjet e përditshme gjaketat e lëkurës, të cilat më parë ishin simboli pilotëve. Gjaketat e kombinuara me xhinse ishin trendi më i ri. Ndërsa në fund të viteve të 60-ta, hipikët ishin lëvizja më e ri aso kohe, të cilët kishin për qëllim të ndryshonin mentalitetin e deri atëhershëm, duke përkrahur kështu diversitetin. Ata futën në trend fundet e gjata, të kombinuara me bluzat të shkurtra, të cilat vinin në pa pjesën e zbuluar të kërthizës. Veshjet pundore, llojshmëria e ngjyrave dhe aksesorët në tërë trupin e sidomos në kokë e karakterizonte këtë trend të ri, i cili u përqafua nga shumë të rinj. Lëvizjet kundërkulturore dhe revolucionet e të rinjve, të cilët thyen tabut e deri atëhershme në vitet e 60-ta, bën që moderniteti dhe trendet e modës të lulëzojnë në vitet e 70-ta. Në vitet 70 u ndërmor një hap mrapa nga lëvizjet politike, duke u përkushtuar më shumë tek vetja. E shumë prej tyre ju referuan këtij ndryshimi edhe si kthimin në normalitet. Me femrat të cilat kishin çdo ditë më shumë qasje në punët fizike, u rrit edhe tendenca e veshjeve të cilat u cilësuan si mashkullore, ku femrat vishnin xhinse dhe pantallona. Kjo epokë cilësohet me shumëllojshmëri të veshjeve,
ku përveç pantalonave, përfshihen edhe fundet në gjatësi të ndryshme, të ngushta e të gjëra. Pantalonat të shkurtra 7 deri në 8 cm dhe dalja në pa e kërthizës me bluza të shkurtra që ishte ende në trend nga vitet e kaluara. Fillimet e viteve të 80-ta ishin të ngjashme me ato të 70-ta, por pop yjet si Madonna dhe Cyndi Lauper sollën një trend krejtësisht të ri, i cili karakterizohet me shtyrjen e kufive drejt modeleve krijuese të kombinuara me ngjyra, e materiale me shkëlqim dhe gjëra unike. Leginset e ngushta të kombinuara me bluza sportive të gjëra dhe pantalonat e lirshëm të kombinuar me bluza të shkurtra karakterizonin trendin më të ri. Veshjet shumë shtresore ishin gjithashtu pjesë e këtij trendi, ku fundet të shkurtra kombinoheshin me leginse të ngushta. Aksesorët luanin një rol shumë të madh në këto veshje, ku syzet e mëdha me ngjyra dhe vathet e mëdhenj me shkëlqim ishin pjesë e zakonshme e veshjeve ditore. Flokët me shumë volum të kombinuar me një grim të rënd me ngjyra të ndritshme. Duke krahasuar me trendin e viteve të 80-ta, i cili binte shumë në sy, vitet e 90-ta nuk e kishin këtë qasje. Gjinset e thjeshta me bluzat të thurura ishin trendi i ri. Mirë po vajzat adoleshente shumë shpesh preferonin edhe ngjyrat e ndezura të neonit, siç ishin e verdha, e portokallt, e gjelbër e tjerë. Deri në vitin 1992, këto ngjyra të ndezura fluoreshente u zëvendësuan me nuanca më neutrale dhe të buta. Me popularizimin e yllit të popit MC Hammer, hyn në trend edhe pantalonat parashut. E komfort ishte kryefjala për stilin e asaj kohe, duke refuzuar kështu tendencat e pakëndshme të viteve të kaluara. Muzika kishte një rol shumë të fuqishëm në trendin e modës. Zhandri i muzikës grunge la në plan të dytë ngjyrat e ndezura, duke i zëvendësuar ato me ngjyra më të errta të kombinuara me çizme të zeza të lëkurës që ishin shumë in tek të rinjt. Gjinset e gjëra në fund me bel të gjatë, kombinuar me bluza të shkurtra e çizme të lëkurës, ishin trendi i ri tek vajzat. Një stil punk alternativ, i cili solli në pa ngjyra të errta, veshjet me xhemba e flok të shkurtër me balluke. Vitet 2000 cilësohen edhe si një përzierje e të gjitha dekadave të kaluara, një kombinim mes veshjeve që bien në sy dhe atyre më të thjeshta, ku trendi përcaktohet nga veshjet vintage të viteve të kaluara, mirë po të evoluara me detaje të ndryshme. Veshjet kategorizohen ku ndahen edhe në bazë të stileve muzikore, pra secili stil përcakton një lloj veshje apo trendi. Shumë ngjyra e materiale unike. Llojshmëria dhe diversiteti është theksi në modën e viteve 2000, të lirë për të zgjedhur dhe eksploruar. Audio Preview. Të dashur shikues, u rikthyem në studio për të shkuar me një blok të shkurtër publicitar dhe rikthehemi shumë shpejt me mysafirin ton të dytë në studio për sot. Vazhdoni dhe qëndroni me Mëngjesi në Tribunë. E në këtë periudhë, patjetër që na interesojnë gjitha procedurat e votimit dhe mbarvajtja e zgjedhjeve. Për të diskutuar për të dhe tema të ngjashme, të ftuar në studio kemi kryeshefin ekzekutiv të sekretariatit të Komisionit Qendror Zgjedhor, zotin Enes Halimi. Enes, mirëmëngjesi dhe mirë se erdhën në studion tonë. Si po shkon në përgjithësi gjithë procesi zgjedhor? Në përgjithësi mirë, me angazhime të shumta, me lodhje goxha të shprehur për shkak të afateve të ngushta dhe një mëri procedurash, pra një numër shumë të madh procedurash që i kërkon secili proces zgjedhor, po përgjithsisht mirë besoj që do t'ja dalim mirë në 11 qershor.
Po, a jemi gati për këto zgjedhje? Përmendet edhe ju edhe gjithë neve vetëdijshëm që është afati kogja i shkurtër kohor që keni pas për përgatitje në mënyrë që gjithë procesi të realizohet suksesshëm edhe brenda afateve të caktuara. Po, do thotë ne jemi gati, jemi në fazën e përfundimit të disa aktiviteteve që lidhen me të drejtën e votuesve, qoftë brenda, qoftë jashtë, do thotë për ta shfrytzuar drejtën e tyre për të regjistruar dhe në proces votimit jashtë vendit, dhe po ashtu jemi edhe në fazën kur ne tashmë presim ardhen e materialeve zgjedhore me cilat do të implementojmë këtë proces zgjedhor, dhe po punohet në të gjitha dimensionet që të kemi një proces të mirë zgjedhor i cili përveç se si i tillë pra përfundon kryhet, po do duhet kryer edhe në përputhje me disa standarde cilat ne vazhdimisht i synojmë. Po në pika të shkurtëra ndoshta informata dhe për gjithë shikuesit tanë që nuk i dinë në detaje gjitha procedurat kryesore që hyjnë në kuadër të një procesi zgjedhor, siç është ky në nivel qendror. Disa nga ato kryesoret, ka shumë prej tyre, ka të detajuara, mirë po to si pika kryesore. Mirë, kjo është një pyetje e përgjithshme kështu, cilës është më shumë vështirë që t'i japim një përgjigje shtërruese, po megjithatë sipas rregullativës mbi bazën e cilës ne veprojmë, ne u japim të drejtë përveç qytetarëve që jetojnë këtu, pra që janë të regjistruar në regjistrin civil e përjedhoj dhe në listën votuese, u japim të drejtë edhe personave që nuk jetojnë aktualisht në Kosovë, por që kanë dokumentet të shtetësisë të Republikës Kosovës, pra ky është të quajtur votimi jashtë vendit. Është fazë e cilën ne vazhdimisht e ofrojmë për çdo pas zgjedhje, duke përfshirë edhe zgjedhjet e përgjithshme dhe zgjedhjet lokale, por në këto zgjedhje të cilat kanë afate të shkurta për tu realizuar, është jashtëzakonisht sfiduese për shkak se me qëllim të ruajtjes së integritetit të procesit zgjedhor, ne aplikojmë kontrolle në kuptimin e dokumentacionit atyre që aplikojnë për të regjistruar si votues nga jashtë Kosovës e kështu me radhë, dhe janë disa procedura teknike administrative që marrin goxha shumë kohë dhe është jashtëzakonisht sfiduese kur kemi kësi këso afate të shkurta për realizimin e zgjedhjeve. Aspekt tjetër është që ne u japim mundësi edhe votuesve me nevoja të veçanta apo me aftësi të kufizuara, aplikojmë edhe alfabetin e Braillit në përvend votime, aplikojmë edhe në përspotet tona motivuese dhe edukuese, aplikojmë edhe gjuhën e shenjave. Pra, çësia jonë është që një prej parimeve kryesore në procesin zgjedhor, sikundër është gjithë përfshirja në procesin zgjedhor, të arrijmë sa më shumë. Procesi tjetër do të është ky i zakonshëm, pra kur votohet me letër, nuk aplikojmë ndonjë teknologji tjetër për shkak të rregullativës ligjore dhe përgjithsisht të zhvillimeve tona, dhe është proces i zakonshëm, cilën ne mundohemi që ta administrojmë në mënyrë më të mirë, po megjithatë nuk do të harrojmë që në zgjedhje, përveç Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, që është përgjegjës për administrimin e procesit zgjedhor, në zgjedhje ka edhe aktorë të tjerë. Dhe siç janë partitë politike, janë vëzhguesit, janë komisionerë që delegohen prej partive politike kështu me radhë. Pra nuk kemi ne vetëm aktorë në proces zgjedhor. Jemi deri në masë caktuar, po megjithatë partnerët tonë, do thotë, sikundër edhe ne përmendi partitë politike dhe aktorë tjerë, do thotë janë edhe ata pjesë e procesit. Është përmendur mjaft shumë edhe çështja e votimit të bashkëdhetarëve tanë që jetojnë në diasporë. A janë ndërmarrë masat e nevojshme që edhe atyre të mundsohet pjesëmarrja në votim? Po, ne thamë që si vjetë më shumë se kur ka interesim nga diaspora për të votu, për shkak se ne edhe më herët kemi aplikuar që votimin nga jashtë Kosovës, po si vjetë interesimi është më i madh se kur dhe herë më parë. Ne kemi bërë gjithçka varet prej nesh dhe gjithçka ne kemi pasur në mundësitë tona për t'u dhënë hapësirë secilit që të shprehë vullnetin e tij. Por megjithatë, ne përveç aspektit të gjithëpërfshirjes, ne kujdesemi që ta ruajmë edhe integritetin e procesit zgjedhor. Dhe në funksion të ruajtjes së integritetit të procesit zgjedhor, ne aplikojmë, sepse ashtu është parashitur me rregullativ, aplikojmë disa faza, disa procedura të cilat garantojnë një masë të madhe vërtetësinë atyre që votojnë, pra kompetencën, zotësinë e tyre, a i plotësojnë
a i plotësojnë kriteret sipas regulatives që për të votu prapë në procesin zgjedhor. Pasi të përfundojnë këto, e që janë procedura edhe të lodhshme, edhe që marrin kohë, ne atëherë procedojmë me procesin e votimit. Po them marrin kohë, sidomos është e rëndësishme dhe jashtëzakonisht me rëndësi për koha në situatën kur kemi zgjedhje të jashtëzakonshme, pra që duhet zhvillohen prej 30 deri në 45 ditë, e që ne në 3 pas zgjedhjet e fundit të përgjithshme kemi pas të jashtëzakonshme, do 2010, 2014, 2017. Në 2010 ka qenë 37 ditë, në 2014 30 ditë për organizimin e zgjedhjeve dhe në 2017 janë përsëri vetëm 30 ditë për organizimin e zgjedhjeve. Një afat i tillë i shkurt afekton çdo afat tjetër për brenda procesit zgjedhor. Nuk mund të pretendojmë që të kemi një afat optimal për që do të mundëson me komoditet ne të kryejmë obligimet tona edhe diasporës që të votoj, dhe në anën tjetër, apo të kemi një afat optimal për brenda këtij afati të shkurt. Pra nëse është afati i përgjithshëm, pra vetëm 30 ditë, çdo aktivitet formatohet brenda këtij 30 ditëshi. Kështu që po të kishim kohë më shumë, do të mund të bënim më shumë, pra megjithatë ne kemi zbatuar një qasje përgjithsisht afirmative dhe u kemi mundësu qytetarëve tanë që procesin e regjistrimit ta bëjnë jo vetëm përmes postës e faksit, si kundërshtë e paraparë me regulativ, por kemi aplikuar dhe emailin, e cila parashihet vetëm me rregullat të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Dhe pra duke zbatuar një çështje të tillë afirmative, ne ju kemi dhënë mundësi sa më shumë qytetarëve konform zhvillimeve teknologjike të fundit, pra përdorimit të emailit të teknologjisë tjetër, skanimit e këtyre. Ju kemi dhënë vetëm me qëllimin që të kemi sa më shumë përfshirje të qoftë diasporës, qoftë të tjerëve në proces zgjedhor, por megjithatë, përtej mundësive tona objektive, në këto kushte të një afati jashtëzakonisht shkurt kohor, ne nuk mund dalim. Po, çfarë masa parandaluese janë paraparë për zvogëlimin e rasteve të paregullësive dhe ndonjë manipulim eventual që ndoshta ka mund të ndodhë në të kaluarën? Në zgjedhje gjithmonë ka të lashe, ka fjalë, ka përfolje, kështu më radhë. Po megjithatë konsideroj që viti 2014 dhe viti 2013 janë moment kthese, qoftë për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, qoftë për shoqërinë tonë përgjithsisht në kuptim të organizimit dhe administrimit të procesit zgjedhor dhe, si të themi, dërgimit vullnetit apo çuarjes së vullnetit të qytetarëve në vend. A mund të bëhet më shumë? Gjithnjë mund të bëhet më shumë. Ne marrim masa në kuptimin administrativ të fjalës, prodhojmë materiale cilësore e para punës, prodhojmë dokumente, sikur janë flet votimin, dokumente të sigurta që kanë masa të sigurisë jashtëzakonisht të mëdha. Dhe po ashtu prodhojmë, pra edhe një herë po them, gjitha materialet tona me cilësi të garantuar, e që shpesh edhe koha shkurt është sfidë edhe për këtë, pra për sigurimin e materialeve me kohë dhe me cilësi të caktuar, dhe po ashtu do thotë ne në funksion të mbarvajtjes së procesit zgjedhor dhe përkushtimit ton për rregullshmëritë të këtij procesi, kemi bashkërenduar aktivitetet tona me qoftë me Policinë e Kosovës, me Prokurorinë, në mënyrë që ditën e zgjedhjeve, po edhe pas ditës së zgjedhjeve, të sigurojmë që do të kemi një proces zgjedhor të mirë, i cili do të plotësoj standardet, pra sepse ne dimë që kemi këtu edhe një mori vëzhguesish, konkretisht edhe nga Bashkimi Evropian, po edhe vëzhgues të tjerë, të cilët më pastaj në raportet e tyre nxjerrin gjithë mozaikun e këtij procesi, dhe ne besojmë që ne besojmë që edhe si vjet do dalim ndoshta më mirë se në zgjedhjet e vitit 2013 dhe 2014 në këto raport. Gjithë kemi pasur rast të shohim edhe sistemin online që tregon për qendrën e votimit, se ku ke emrin e shënuar për të votuar, por në anën tjetër këtë vit është dhënë edhe mundësia e ndrimit të qendrës votimit. Si ka funksionuar, sa ka qenë i suksesshëm? Kjo ka funksionuar tash metoda tradicionale e ndrimit të qendrës votimit ka qenë përmes plotësimit një formulare dhe dërgimit në zyret e Komisioneve Komunale Zgjedhore. Dhe më pastaj ata kanë bërë kërkesë në shërbimin votues dhe të është kthyer konfirmimi se tu ka ndruar qendra votimit. Ndërkësh si vjet kemi aplikuar mes dy palë zgjedhje, pra mes ciklit zgjedhor,
Kemi ba përparime tilla teknologjike, kemi zhvillu projekte të caktuara, qoftë Komisionin Qendror Zgjedhor, po edhe me mbështetjen e AIFES-it. Një mëri projekte edhe të tjera që lidhen me informimin e votuesve për qendrën e votimit, që lidhen me një pasqyrë, një hartë të ashtu quajtur të qendrave të votimit në për gjithë Kosovën. Edhe kjo, pra qendra e votimit, ndrimi i qendrës votimit ka pas një numër jashtëzakonisht madh të kërkesave, krahasu me vite tjera dhe krahasu edhe si vjet brenda për brenda, pra sa janë aplikuar në mënyrën tradicionale, pra dhe sa kanë shkuar përmes teknologjisë, dhe numri është jashtëzakonisht më i madh i njerëzve që kanë zgjedhur këtë procedurë, dhe si i tillë projekti është i suksesshëm, sepse tek e fundit qëllimi jonë është që t'i bëjmë më të lehtë votuesit pjesëmarrjen e tij në proces zgjedhor. Në këtë rast është edhe ndrimi i qendrës së votimit një prej dimensioneve që i mundson përkatësisht i lehtëson votuesit. Më herët të përmendet edhe punën e vëzhguesve, apo kush ka të drejtë të bëjë vëzhgimin e zgjedhjeve? Gjithë atyre që i intereson procesi zgjedhor, përkatësisht interesojnë mbarvajtja, rregullshmëria, kështu më radhë, qoftë organizata vendore, qoftë ndërkombëtar, janë të hapur në Komisionin Qendror Zgjedhjes si gjithnjë, është i hapur në akreditimin e një numri sa më të madh të vëzhguesve, dhe përgjithsisht aplikon një çështje shumë afirmative që të kemi sa më shumë vëzhgues, sepse nuk kemi kur gjë për të fshehur. Transparenca është një prej standardeve të tjera të procesit zgjedhor, e kjo mundsohet në një masë edhe prej vëzhguesve. Po sa i përket materialeve për informim publik, janë shumë të rëndësishme, ndoshta që të gjithë të interesuarit dhe gjithë votuesit të kuptojnë lidhur me procesin zgjedhor dhe të informohen për tërë këtë. Sa kanë qenë ato, sa kanë arritur të përgatiten në kohë dhe të shpërndahen tek masa e gjerë? Ne konform rrethanave që kemi pas, pra kohës shkurtë, ne po potencojmë ndoshta nuk bëhemi tepër, por megjithatë koha shkurtë është faktori ndër më kryesor ndoshta që ka prek ndoshta gjitha segmentet e procesit zgjedhor, në këtë rast edhe informimin publik dhe edukimin e qytetarëve. Ne posa janë shpallë zgjedhjet kemi filluar me transmetimin e materialeve të cilat kemi mund të transmetojmë në transmetuesin publik, dhe më pastaj me procedurat shpejta kemi përzgjedh operatorin i cili do të bëjë informimin, dhe krahasu me fazën me kohën e shkurtë që ka qenë, unë mendoj që kemi arritur mjaft që përfshin kogja shumë periudha të votimit në procesin e informimit publik. Pra, është bërë një punë e mirë dhe është duke vazhdu kjo, do të vazhdoj deri në ditën e zgjedhjeve. Pra tash janë ato spotet që tregojnë se si do të votohet nga jashtë Kosovës, se si pra kategoria spoteve motivuese që t'i shtyjnë qytetarët që dalin ta realizojnë një drejtë tyre qytetarë me karakter universal, e kështu me radhë. Pra, jo vetëm spotet, po edhe dimensione tjera, si janë billboardet, panot, e kështu me radhë. Zotëri Enis, jemi në fund të bisedës për sot, nëse nuk keni diçka për fund? Jo, një falenderoj për interesimin e juaj që keni shfaq. Faleminderit shumë, suksese me punën, dhe uroj që gjithçka të shkojë mbar me gjithë procesin. Faleminderit. Të dashur shikues, ishim me mysafirin ton, zotëri Enis Halimi, kryeshef ekzekutiv i sekretariatit të KQZ-s, me cilën folëm për zgjedhjet tani që pritet të mbahen me datën 11 qershor. E tani flasim për kandidatët e subjekteve politike që votën e tyre do ta kërkojnë pikërisht me këtë datë, pra me 11 qershor. Kandidat për kryeministër, kryetar partie, figura të rëndësishme të partive politike në vend, të gjitha ne mundohemi të sjellim në detaj gjatë kësaj fushate. Sot ju tregojmë kush është femra e parë dhe e vetme që deri më tani ka udhëhequr një komunë në Kosovë. Kush ishte ajo vjet më parë në politik e ku është sot. Ndërkohë ju kujtojmë se në ditët e kaluara, gjithashtu kemi sjellë edhe profile të politikanëve. Edhe në ditët në vazhdim do të mundohemi që të sjellim sa më shumë detaje nga jeta e tyre. Ndjekim bashkë materialin e përgatitur. Shteti që po synon integrimin në familjen e madhe europiane nuk njihet për përfshirje të grave në pozitat vendimarrëse.
Kosova e para dhe pas pavarësisë udhëhiqet nga burrat. Përveç Atifiti Jahjagës që për një mandat ishte presidente e vendit, një post udhëheqës e pati edhe Mimoza Kusari Lila. Historia do ta njohë atë si femra e parë që udhëhoqi një qeverisje lokale në Kosovë. Me partinë Aleanca Kosova e Re, Mimoza Kusari Lila kandidoi për kryetare të komunës së Gjakovës në vitin 2009, mirëpo u mposht nga kundërkandidati Pali Lekaj. E në zgjedhjet e jashtëzakonshme të vitit 2010 që ishin të parat në Kosovën e pavarur, ajo doli një prej femrave më të votuara në Kosovë. Kështu u emërua zëvendës kryeministre dhe ministre e tregtisë dhe industrisë. Atko në zgjedhje pati dalë fituese Partia Demokratike e Hashim Thaqit, e cila pastaj hyri në koalicion me partinë e Begjet Pacollit, ku figurë shumë e rëndësishme ishte Kusari Lila. Mimoza Kusari ishte numri 2 i Aleancës Kosova e Re. Në postet qeveritare qëndrojnë nga shkurti i 2011-ës deri në tetor të vitit 2013, ku dha dorëheqje nga të gjitha opozitat me që deklaroi se do të hyjë fushatës për kryetare të komunës së Gjakovës. Ja doli të mposht Pali Lekajn e Aleancës për ardhmërinë e Kosovës në raundin e 2 të garës. Kështu Mimoza Kusari Lila mori drejtimin e Gjakovës, duke u bërë femra e parë kryetare e një komune në Kosovë. Me këtë rezultat, konfirmohet thellë fitoria jonë, gjithashtu dua t'i falenderoj të gjithë votuesit e komunës Gjakovës për një sjellje të dinjitetshme, për dalje masive në vendvotime. Kusari Lila, që njihej si personi më i besueshëm dhe i afërt i Begjet Pacollit, nisi të tregoj pakënaqësitë për punën dhe strukturën e partisë që i përkiste. Raportet e saj me Pacollin u ftohen dhe në maj të 2016-s ajo braktisi AKR-n dhe prezantoi iniciativen e re me Ilirdetën, që më herët ishte pjesë e lëvizjes Vetëvendosja. E emëruan Alternativa, iniciativa më e re në të cilën pastaj Kusari Lila do të bëhej kryetare. Si nismë e re, Alternativa nuk arriti të përgatitej mjaftueshëm për zgjedhjet e 11 qershorit. Ata ju bashkuan Lidhjes Demokratike të Kosovës, me të cilën shkojnë në koalicion parazgjedhor. Në zgjedhjet e 11 qershorit, LDK, AKR, Alternativa shkojnë bashkë me Avdullahotin, kandidat për kryeministër. Kështu Lidhja Demokratike e bashkoi Mimoza Kusarin me AKR-n, të cilën ajo e braktisi disa muaj më parë. E përfshirë në politik, Mimoza Kusari Lila ishte edhe në vitin 2003. Atko punon të zëdhënse dhe këshilltare politike kryeministrit të Partisë Demokratike Bajram Recepit. E nga viti 2006 deri në 2009, ajo ishte drejtoresh ekzekutive në Odën Amerikane të Kosovës. Kryetarja e komunës së Gjakovës asnjëherë nuk mungon aty ku bëhet sport. Ajo shihet shpesh në organizime të maratonave të ndryshme e edhe në orët e hershme, derisa vrapon para se të nisë punën.
Ishte një aktivitet I tillë në gusht të 2015-s, gara e kërcimeve në ujë mbi urën e fshehtë, ku kryetaria e Gjakovës e përcolli aktivitetin nën përcjellje të forcave të policisë së Kosovës. Kjo nga se nga personat të shtetit të Kosovës dhe të Shqipërisë po planifikohej një atentat për eliminimin fizik të saj, e që organet e sigurisë u njoftuan paraprakisht dhe morën masat e nevojshme. Mimoza Kusari është e martuar me Arben Lilen, e që bashkë kanë një djalë. Shkollën fillore ajo e ka kryer në Mustafa Bakia, e shkollimin e mesëm në Hajdar Dushi në Gjakovë. Studimet universitare I ka mbaruar në Fakultetin Ekonomik në Universitetin e Prishtinës, ndërsa magjistraturën në Amerikë. Ani pse ende drejton komunën e Gjakovës, Mimoza Kusari Lila në zgjedhjet e 11 qershorit është në listën e kandidatëve për deputet në Kuvendin e Kosovës. E kurioziteti për sot sjell fluturat. Të gjithi duam, por sa dim për origjinën dhe shumëllojshmërinë e tyre. Ndër të tjera nga ky kuriozitet do të mësoni edhe se cilat janë ato fluturat të cilat rrezikojnë të zhduken. Nuk po zbulojmë diçka më tepër, kuptojmë informacionet përmes materialit në vazhdim. Janë krijesat më të bukura dhe më të breshta njëkohësisht. E keni ditur se fluturat mund të shohin ngjyrën e kuqe, të gjelbërt dhe të verdhë, e krahas këtyre ngjyrave, ato shohin edhe disa ngjyra ultraviolet, e që janë të pakapshme për syrin e njeriut. Flutrat më të shpejta mund të fluturojnë 5 metra në sekond, derisa flutrat e natës mund të fluturojnë deri në 11 metra në sekond. E nëse temperatura e trupit të tyre bie në 30 gradë Celsius, ato nuk mund të fluturojnë. Flutrat janë vizatuar edhe në afreskat e egjiptianëve para 3500 vjetësh. Ekzistojnë rreth 24 lloje të fluturave, derisa molat apo flutrat e natës janë edhe më të numërta me rreth 140.000 lloje. Disa lloje të fluturave nuk hanë fare, sepse nuk u janë zhvilluar goja e as organet e tretjes sa ishin në lavr. E shumë flutura shijojnë këmbët e tyre për të parë nëse gjethet ku dëshirojnë të lëshojnë vezët janë ushqim I shijshëm për vemjet. Flutrat kanë 4 krahë të tëjdokshëm. Ngjyrat në krah krijojnë lupsa të vogla që ngjasojnë me pluhurin, ndërsa vetë krahët janë shumë të ndjeshëm dhe mund të thyhen fare lehtë. Disa lloje të fluturave, si flutura monarke, janë flutura shtegtare, gjatë dimrit shkojnë në vise të ngrohta, migrimi I tyre është fantastik, ndërsa ato kalojnë me mijëra kilometra. Një flutur e zakonshme peshon sa 2 petale trëndafili. Disa lloje të fluturave, si ato monarke, krijojnë toksina që I largojnë grabitçarët prej tyre. E keni ditur se fluturat nuk mund të mbijetojnë vetëm me nektar, ato pinë ujë në pellgje ku marrin mineralet e domosdoshme. Flutrat janë shkurtpamse, zakonisht nuk shohin më larg se 3 metra. Antarktiku është kontinenti I vetëm ku nuk janë gjetur fluturat. E pas bledhve, fluturat janë pjalmuesit e dytë më të mëdhenj në botë. Një prej treguesve më të mirë të një ekosistemi të shëndetshëm është prania e fluturave.
A keni ditur se shkencëtarët që merren me studimin e fluturave quhen lepidopterist? Ekzistojnë 4 faza në ciklin jetësor të fluturës: veza, lavra, pupa dhe flutura e rritur. Një flutur mund të lëshojë 100 deri 4000 vezë. Fatkeqësisht, ka flutura që rrezikojnë të zhduken përgjithmonë. Çdo vit në shtator, flutura më e preferuar në Amerikën Veriore, monarku i zi me të portokallt, fillon migrimin e tij drejt Meksikës për dimër. Aftësia për të përfunduar udhëtimin e tij prej 1200 deri në 2800 milje do të thotë që monarku është prej llojeve të fluturave më të evoluara dhe më të fuqishme, por fatkeqësisht ndryshimi klimatik është duke e bërë moti në Meksikë të jetë më i ftohtë dhe i lagësht, ndërsa verën shumë të nxehtë dhe të thatë. Ky ndryshim klimatik është duke shkaktuar që vetëm 33 milion monark të kryen me sukses udhëtimin drejt Meksikës, që është një shumë e vogël krahas shumës të viteve 1990-ta, ku më shumë se 1 bilion monark e kanë kryer udhëtimin. Po për fluturën Michel Satyr, a keni dëgjuar? Kjo flutur e rrallë e Amerikës dallohet nga krahët e saj me ngjyra të ndryshme, e që disa radhë të zezë të bëjnë të mendor se ajo është duke të vëzhguar ty. Zhvillimi urbanistik dhe bujqësor ka ndikuar që të shkatrojë zonat banuese të këtyre fluturave. Për shkak të ndotsve të shumë të zonave jo të përshtatshme për jetesë, ky lloj fluturave rrezikohet të zhduket. Trëndafili i celionit është lloj shumë i rrallë i fluturës që gjendet vetëm në Sri Lanka. E ka ngjyrën e zezë me të bardhë dhe me ca pika të vogla ngjyroze. Kërcenimi kryesor për zhdukjen e këtij lloji të fluturave është shpillëzimi dhe ndryshimi drastik në bujqësi. E fluturat morpo gjendet kryesisht në pyjet e Amerikës Qendrore dhe dallohen shumë lehtë nga krahët e tyre masiv me ngjyrë të kaltër. Rreziku kryesor i fluturave është shpillëzimi i pyjeve tropikale. E zbuluar 80 vite më parë, lavdia e Butanit rrezikohet të zhduket nga shpillëzimi i tepërt. Edhe flutura Chimaira rrezikohet të zhduket si pasojë e shpillëzimit, zhvillimit të bujqësisë, plantacionit të pemëve dhe urbanizimit e të tjera. Një tjetër flutur që rrezikon të zhduket si pasojë e shpillëzimit është edhe palloi Luzon.
Të dashur shikues, arritëm kështu dhe në fund të programit të mëngjesit për këtë të enjte. Ju falenderojmë që dhe sot zgjodhët mëngjesi në Tribunë për të shoqëruar këtë mëngjes. E ju vazhdoni dhe na shkruani në faqen në Facebook duke kërkuar mëngjesi në Tribunë, ku mund të gjeni dhe materialet e përgatitura deri më tani, por edhe të kërkoni çfarëdo ngjarje apo informacioni që doni të shihni në programin ton. Për këtë program gjithsesi duhet falenderuar edhe gjithë ekipën realizues të programit të mëngjesit, sponsorin ton Meridian Express, Minimax për veshjen time, Beauty Center Shqipe në Dardani për flokët e mia. Ndërga quve tani u lë në shoqëri të programeve në vazhdim të Tribuna Channel dhe gazeta tribuna.com. Është kolega jonë Zana Xhaveli Emra që na pret tek studio tjetër për të na përcjellur lajmet më të fundit nga vendi dhe bota, lajme këto të përgatitura nga kolegët tanë tek desku informativ. Deri nesër në orën 7:15, mirupafshim.